Mirëmëngjes dhe mirë se u rikthyet në program. Jemi bashkuar përsëri si rahat në këtë pjesë të dytë unë dhe Bora për të treguar për të njohur më sakt me dy shembuj suksesi të shqiptarëve në botë. I pari është Ervis në Albani, balerin apo jo Bora, e kemi në lidhje. I cili e shohim që është në lidhje direkte me Skype nga Amerika. Aty është ora 1. Mirëmbrëma. Kemi zgjuar. Mirëmbrëma dhe mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Ervis. Atëherë, ne me Ervisin do të kemi lidhje direkte sot sepse do ta pyesim për iniciativën që ai ka marrë për të mësuar dhe për t'i dhënë mësim njerëzve me aftësi ndryshe. Si erdhi kjo ide, Ervis? Kjo lindi shumë natyrshëm, ishte një program që ne ndoqëm, i cili bëhej fjalë për njerëzit ndryshe, që do thotë ato kanë mungesat ndryshme fizike ose le të themi edhe nga ana psikologjike ose mendore. Kryesisht ishte fokusuar në pikpamin për t'i ndihmuar ta edhe për t'i dhënë shpresë që asgjë është e pamundur. Pastaj u zhvillua pa më tepër dhe më duam të fillon të kryon koreografi, leksionet ndryshme të mësimeve, varëshim nga pagesa që ishte, këto leksione ofrojnë pa pagesë. Që dhe thotë, neve i ofrojmë si kompani, ofrojmë pa pagesë. Dhe është një punë shumë e bukur, unë e dua. Profesioni im është disi dhe temi që me qënëse është dhe artë, është i dashur, një të ofronë shumë, të emocionon, të jep dashamirësi, të jep të dhuron çdo gjë pozitive. Kjo është dhe fakti pse njerëzit e preferojnë, kanë përshtypje, nuk e di. Ervis, në fakt të gjithë ata që vinë në palestrën tënde dhe kanë dëshirë që të mësojnë për të kursyer, janë përgjithsisht shqiptar apo ka edhe të komësive ndryshme amerikane e të tjerë? Nuk kemi shqiptar. Jemi 0 shqiptar, kemi vetëm tuajt, 99.9% janë amerikan. Janë amerikan. Po. Në fakt Ervis i huaj e ti, se ata janë tënde. Gjeri mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Nuk e i dënë sa i mërzit jam që të shofë në Connecticut dhe nuk të shofë në teatri operës dhe baletit. Mos ki me rakë, do vijë për vizit. E, po, jo, do të vishë edhe të kërcesh, jo të vetëm vishë për vizit. Po, pa tjetër, mo, edhe për vizit edhe për kërcyre. Të fejmë, nuk e. Jemi këshu, shku e hartë. E, kuptohë. Po, faktikisht Ervis, 20 vite gati primo balerin në teatrin e operas. Si e more këtë vendim dhe drejt të Shteteve të Bashkuara? Atëherë, nuk ishte një vendim i marrë kështu më kotë, është vendimi u mërë një kohë tranzicioni atje, dhe në base nuk e di se si është ashtu, po tradicion me kuptimin që arti kishte lëvizje shumë, kishte problemet e veta, unë këtu nuk merrem vetëm me këtë punë, merrem edhe me gjëra tjera, me projekte tjera, nuk është vetëm kjo mua që më lidh, por gjithsesi mendova për një art, një të ardhme më të mirë për djalin tim, si kurse edhe për veten, mund të thotë kështu, këtu janë shumë më të mëdhaja, ke shumë më hapësira, ke më shumë oferta pune, pa tjetër, dhe është shumë e thjeshtë të zgjedhësh atë që ti do, kurse në Shqipëri e ke pak të injektuar, le të themi, atë që ti më vërtet do. Pavarësisht se ka marrë dhe shkollë dhe fundit, a adri është bërë shumë i bukur, dhe artistët e lavdërojnë, dhe kjo shumë rëndësishme, sepse është pje e tyre, kurse me zi po 5 dita shumë. Nëse, kjo që thua është e vërtet, por tani që jemi dhe njerëzit janë duke përgatitur lotarinë amerikane, ti të thua është këtë, merë mëndë se sa punë u kështuar sot avokatëve për plotësuar formularë të rinjë, apo jo borë? Jo mua, me zërë të rinjë. Ka përduar prapë, lotaria amerikane, nuk e t'i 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 t'i. Fillon, është vit për vit, vis, nuk është se është vit për vit. Ok, mendova se i kështë stopuar prej COVID-19. Jo, jo, online bëhet. Unë do të pyesja Ervisin se duke qenë se një pjesë e njerëzve që ai mëson në Amerikë janë me karrocë me rrota. Mos ndoshta kjo është një lloj ndjesie nga ata, nga eksperiencat që ti ke marrë ose nga bisedimet që bën me ata. Duke mos pasur gjymtyrët dhe që ju balerinët e kuptoni se sa e rëndësishme është të kesh gjymtyrë të shëndetshme dhe të plota. A është kjo në një farë mënyrë një lloj kompensimi ose të ndjerit ndryshe për të bërë balet me njëri që është me një karrocë me rrota?
Ok, po e nisë këshu tjesht dhe me, që ta kuptojmë dhe ne, Mikael. Ideja e kësaj është që pamërsi se ty të mungon një pjesë e trupit dhe nuk e ke aktive, kjo nuk do të thotë që ti nuk e zemër, që ti nuk e muzikalitet, që ti nuk e pasion. Ok? Po. Që do të thotë që pamërsi se ke këtë munges, është pasiona i që të shtyn akoma më tepër dhe të bësh pjesë e një grupi që mund kërcej ose mund të këndoj. Pra, unë them që është zemra dhe është pasioni që të shtyn, nuk ka të bëj në qofë se ty. Ne kemi dëgjuar shumë njerëz që janë shur, po din këndoj. Ne kemi dëgjuar shumë njerëz që le themi janë i mungon një krah, po ato prap shkruajnë e ku ta diun etj etj. Pra, unë them që është thjesht duhet të sulemi dhe të vëshojmë drejt asaj që ne kemi pasion dhe ne duam. Jam i kësaj natyre dhe të gjitha ato njerëz që vijnë aty, unë i lakmoj, i dua fort, sepse janë njerëz që kanë një zemër shumë të madhe. Po, gjatë kësaj periudhe rrëvist dhe ju është dashur që të jepni këto leksionet e kërcimit online, besoj. Si është jepen online? Atyre, ne kemi grupe të ndryshme kërcimi që dhe thot, kemi disa lloj klasash. Unë aktualisht jam vetëm dy klasa online, një ndër këto është le të themi gjys balet, gjys fitness. Përbohet nga dy elemente bashkuar bashkë, quhet power bar class. Përdor më shumë muskujt e këmbëve dhe në fund të kësaj klase ne bëjmë një rutin, le të themi një pjesë. Dhe çdo herë që ne çdo javë që ajo bëhet, unë sa di dhe shtoj një pjesë të re të asaj. Dhe në fund fare rezultati është që ne kërcejmë gjithë bashkë e të gjithë din koreografi. Kjo është ideja. Kto janë në llojin e vet, ne marrim pjesë në për kompeticione në të. Sikurse te kjo pjesë në fakt doja të pyesja, keni marrë pjesë në ndonjë, keni fituar ndonjë çmim apo çfarë kompeticionesh bëhet fjalë? Kam fituar çmim, nuk janë çmime le të themi që marrin për masa shumë të mbaja, janë çmime lokale, të vendit ku jetoj, por gjithsesi janë çmime të rëndësishme të themi deri diku për këtë lloj zhanri që ne ndjekim. Unë tash i aktualisht, dhe të shpjegoj dhe këtë, unë merrem dhe me ballroom, nuk merrem vetëm me baletin ose modernin ose le të themi diçka tjetër lloj tillë që kam pas bërë dhe më parë. E kam filluar pak më shumë dhe kam filluar të ndjek disa hapa të tjerë të zhanrëve të kërcimit. Lidh janë tango, valc, jenis valc, valc jenes, më pak se, e tash gjysë shqip gjysë anglisht. Edhe argentin tango, që është shumë e rëndësishme dhe unë e dua shumë e pëlqej shumë. Edhe tjetra që do të shtoja është dhe kërcimet latine. Ti mund t'i bësh gjitha këto, po lëvizjet në fund fare i ke klasike. Mos u fshe mbas ballos, mbas. Mos u fshi balli. Duhesh patjetër të rikthehesh në skenë si balerin klasik, domethënë. Kam kërcyer edhe këtu klasike. E po mirë. Kjo po. Kjo po gjithë. Ervis, në fakt marr shkas nga Adel Lami, që është gjithashtu një balerina. Ajo në momentin që largua drejt Shteteve të Bashkuara pati një eksperiencë të Dancing with the Stars, në mos gaboj. Ku? Në Amerikë, në një show. Nuk kam info, më fal. Okej, unë me kaq info sa kam di që ka qenë pjesë e një kompeticioni në Amerikë. Adel, dhe më pas është rikthyer. Jo, të pyes, ti thesh që Amerika është vendi i mundësive dhe dëshiron një të ardhmë më të mirë për djalin tënd. Po. Po për veten e ke menduar të marrësh ti hysh një kompeticion i till, ti jesh balerin pjesë? Absolutisht jo. E para punës që le të themi që nuk e shoh veten te ajo pjesë që ti hyj këtyre lloj kompeticioneve, ndoshta jam pak i lodhur nga ideja e kompeticioneve tashmë. Se kam pas të bashkushme në jetë. Ke gjithë jetën në konkurs, gjithë jetën... Ke gjithë jetën në konkurs, nuk e fajtë, më thënë. Dhe vjen i moment që të majtë hundës, sepse audicionet duhet të kesh bërë ti sa që nuk ta merë mëndja. Më falë kini, nuk të dëgjoj, kam humbur lidhjen me ty, nuk e di pse më dhejnë me miza. A, dhe një me miza. Gjithmonë ma bëjnë me kast. Më bëjnë me mikrofonë. Ndo është ta.
Atëre, vis të përqafojmë fort, të urojmë gjithë mirat dhe të falenderojmë shumë. Urojmë përqafojmë fort juve, falenderit shumë, ishte një bise shumë e këndshme. Kur të vishë Shqipëri, do vishë në studio, se zbëm. Edhe shpresoj të shikohemi dhe që jemi live. Tungi dashur, miru pafshim. Falenderit.